Me shku bë proprietar veç, mos e përna baba se po të pishmonas jam. E djalë jam do të me shku, qa me po. Baba ka thonë do të me shku. Baba, hajde baba, hajde të shko. Që po ve djalë jam, që? Na ka pit me të këtë gjithë, ti e din veç ti mos. Hajde për plak se ko ke bo gati, se vallahi gjithë bak e zritë të bërë. Vallahi në plak për hakin tënë shkoj, se nuk isha shku. Edhe një amanet ko me lanë, n'dekë tem, ata çka s'kan qa me lyp. N'vorrim tem s'kan qa me ardh ata. Jo bre plak, po ku të shka pak veç për plesni e ke qitë pak ku, po do të me kuptu të raseri, do të me thy këtë varakë, qa kena me bo? Vllazillak jemi, ti po shko me dho hallall atje. Ai djalë për që ta të ka lyp. Valla babë më mirë të thonë, se ata na kanë përzonë për shtëpie, edhe bukën për gojë na kanë marrë. Sa qysh me shku na mjam, po hallall. Po qysh do të me shku për djalë? Hajde se në kofsh gjallë kanë me të dhim. Pja u sheh punë që janë të bo. Na veç prej zyre dulëm, të e din. Po jemi dalë prej zyre, po duhet me harru të sene, duhet me thyë këto akull djalë jam. O, ky ka harru pasha nonën. Po hajde shkojna, sa si kanë ra pishmon se na përzon. Ma mirë nisëm. Jo bre grua s'u përzon, jo po hajde, mbasi kemi vendos, qyre gjithë ma ke zi fytyrën, duhet me shku, duhet me shku bre grua. Hajde bre grua, hajde, hajde nis nu, edhe nuk përzonshin ata jesin të këqij, ti shko bëne punën që më ke thonë mu për hatër teme, çka ka thonë Zoti. Zoti ndoja. E një venon baba këtë ish fshi, dhe ke me shku me ja bo hallall. E veç to për ti e niva. E, more bir, hallalli o punë e madhe, po këta e qesin një fjalë e nuk e din qysh i vje funi. Po na kanë qitë për shtëpi edhe me shku apet veç. Ku e po të boshin djalë jam? Unë që harroj, që po shqipë ma. Shko merre, mos shkojnë as me dur thatë. Më dha boll nonën me në po vina, se dhe në me me thajna raxhavit, tash me ora për të dera, po më duket e qysh këgja e romë. O, djali jam, do të me primar, ose vop me menu mirë. Po, veç, na kanë prit pak me të keq veç. E, po, Hajde se po pe shkojmë lypin diqysh. hallallin edhe baba jet na tha, me shku. O migj! O migjo! A janë këto më rest, po del kërkosh? Me spërnjeza e se janë këto? Ma që dul holla. Hajde me. Ani kësaj do i holl. Po, kësaj. Po duket e qysh si pa qenë për Dola me atë. holla për tepsi. Shi, që mirë shiti. Nam është, nam është. O, të shije, e mirë. Që mirë shiti. Vallahi Zeqa, për juve që ketë me orë me pa, këtë dek. Që dy muj Zeqa u konë shumë smut. E ju të migja, as me thirë su duft, as me prit dy mujshin me orë me pa djalin. Po si na Nuk mujtë u për dash. fjalëve të hakut Po të cilat thonë. fjalë të halkit të Ju halkit? rrenja, ju gjunja, na i diçka ta i Qysh të rej migja ty gjysh, a ju s'keni pas kur gja bre? Kur gjatë keqe s'keni pas? As jeni për la, as jeni re, as jeni për një megj, për një megj me djali që dy muj det këtu dek, e ju mos më orë me pa, vallaj hallës, edhe qysh me të pritën unë ty me qere. Vallaj, i kunat për megja janë vra, e janë therë. Jo mirë e kije, janë vra, janë therë, po ky deshtaki që na i prunë në megj, ky djali në therit fort. Edhe djali dy muj det, edhe ju mos më orë djalin me pa. Oj holl, Se nuk po ma keq i ka nejt. kush është? Jo, i shumë, shyqyr që ja veç, nuk është një edhe e mirë që jo. Zeqa i pas ka nejt, vlla mirë ka ka. A, për ke bu marrë për zesën. Për shaj na orë me tona, për shaj na po marak. Ju keni pas qef me dekune. Dilën pja bërë. Ec. A qështu për na pret, a? Hop në mërë i këtyt. Me ne mos, mos të qesë në dili për Nona, edhe shkoj me lonë. S'ki faj ti vëlla, duhet me dalë me na rrejt. Se erdhëm me të pa lypt hallallin e. Ti s'ki faj. Hajde në shkojmë krejt. Se mu më çoi burri me të pa. Fjala e tij. Po ju s'e dini qa hallalli, hiç. Hajde shkojmë në shkojmë. Hop! Po shtëti. Tash ti shkojmë. I e dy u, po buni u nise bish ti a bërë, që dhe mu harrë. E, njeri shpi sa munimin e kum bu, e me dal pej teje. E pe, more djali jam halla jote. E pe, qysh po ja jep dallash, e vlen me pas nuk duhet me ja maj dallashës. Nuk duhet. Nuk ka faj se na ka njëjtë, ai më ne kemi zbut. Po se po fort madhe. Ja, ja, e kur o dallash, dallash. Kur o dallash, o dallash, djali jam. A shkoj pak e pim kaj çaj se Hasanin sa thu grunë e kesh. Vallaj ju. Po shkojna në shpituan se 100 llafe në një gjesën, hajde. Një ngu llafe të për znoje. Se me shku të shtia jote. Oh! O Ramazan! O, hajde, de. A je kësaj të more burrë? Po, po, e, që po dal? Hane. Që po dal? Hajde, he. A je burra që shia? Që mirë si jete, rrë, që në mshnash jena, mirë si jete. Mirë të e vetë. Po e vallahi që. Hajde, hajde. Jo, heq s'po kam se kryet, diçka më ka kallë që të po ungjëm pak. Mos pat, Hajde, do. mos je parana, ke të punu nëj se a. Ja, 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 ja. A po japëm pak shtu. Haj. Ramun i marrë të te, se ti njëri mesëm, je pravu edhe për para, tash mos e erdhëm, çka me bo, çka po thua, ka më ja dhon, çka me thon. Pasha zote Se unë e ty ben jem mirë bashkë, se jem dal pak pej. Ja her letë së heq, se e faniri bëll, bëll në farë dolle vërgjie, bëll në farë zavargjie është. Po për me ikë të keqe dhe me, më ngumu të e kësha shit këtë ata të ka zanë Shu, e, ajo që ajo s'vjen ran hiç, ajo s'vjen Ja ran tu hiç. hitë këtë. Kur tokën e bofsën shrej aty, mos zall, ajo s'vjen ran hiç, pa ajo është e ardhur aty. Atina i bje me dalë, se je neve. Po e qashtu bre, po mas ju hi, ai nuk del me të mirë. Jo, s'është, s'është kjo pajtimi jemi që pajtoj me këta. Unë që është thash më ngumue, qashtu ja bën, ma mirë bje mos me, mos me ron ai belean ai. Rom, ti si ku kur ti mush vesh dikush, si kur mi e di që po bëjmë llaf qështu, ose si kur bëjsh llaf me vlla temin qështu je të thonë, unë pej veni nuk dal. Pe tokës po, pse atina kuf që me dal i bjen me dal atina. Po Ja që neve. diu që i bje po s'del sa i kryet e ngitër, do levergji është ashtu. Valloj për të Po, venit po, më im është ti. s'kem ku shkoj mas na, edhe na do të me bo kryet e ngrit. Me që unë erdha me të vesin i njëri meqëm, edhe më më kallëzu që është mja bo, a që kjo që po thuhet e mish i tokën që ajo është, ajo s'vjen ran hiç. Unë ku me shku me fol me atë njeri, qatë muj me bo, ku me bo. Faleminderit. Po, që është thash ai, i pa marrën vesh është. Tek u hi aty, u hi me në harë, Po e ty be s'ka faja hiç, se vllau ma boni që ta. e, Rom, na do fjali folëm. Përfundimi, unë e pëlqej ty bre burr, me shku me i thonë atina që me lëshu atë ven. Më ma shit se ja blej, borës hijen gjeti edhe i dalë së sret kësaj pune. E unë me dalë nuk ka reni petuj. Ta duhet që ta për zotin me shku. Kismet. Fise bre la. Me emër të Allahut. Edhe mos më mi luj fjalë, po qysh po t'i them qashtu. Vallahi qysh të mi thuash qashtu kum ja thon. E, se s'e di ça me thon ma shumë, se jemi mërzitshëm, jemi lodhshëm, jem kem telashe, jem një aborr, qysh jena kon me vlla, këto vlla s'e kam, kem probleme. Qashtu, ishalla. Dil tash në vend temin. Zor e kje, po të këqyrim ça po muna me bo. Hajde ku. E më më dhonë izë mue. Iza pe Zotit. E, e unë me emër të Allahut ku me shkue. Ku me shkue dhe fjalë që me ku me E, një shumë mirë. Hajde të falë. Selam moshku jo ti. Hajde me të mirë. Hajde poshtë me hajde. Zote, hajre bo po në siklet madhe shkënjeri. Dhe sa së që ishë bunë në kish hup krejt, menojke që unë e kam, kam në farë fjale me mjetë. Hajde shumë. Po, po, që, që vëlla dhe. A pe folën, po? Po qysh jo, mixhe, ki djalë jam qysh mos me fol, do të me fol mixhes. Po, mixhë. Qysh je o kunat? Qe, qysh je kunat ti? Ka keq këtu, a ka? Vëlla i kem te ju. Pse ke te na? Po zi që kem. Mas dy mujve. Mas dy mujve, qështu. Qështu vje morë që me folë një fjalë? Tash na bënë rëndë, vëlloj, se më të norë më herët. Qysh tash më pas bërë rëndë në orë? Që tash bënën se të thuhet, jo kanë jo më re, jo kanë jo mytë, jo... Gjithë këtë të që ne keni shtru edhe apet. Vëlla bre mixhë me shvi hëllë hëllë, nuk u dosh me armë jo po juve hiq, se na keni bërë neve. Na e për punë me dal prej shtëpisë. Bre ai djalë kur pe ko mos e qof. Qysh mos e qof ai djalë? Qysh e qof? Çan vetë edhe ty më. Vëllai ka shvon kunat se pa të bëj bre tyben e kisha lon. As gjanabeti i zonave. Ky far hamomi i ka ga babës vet. Ruj se po presh. Edhe në të prefsh, a prena për vete. Çka bo? Dhe në pja bërë. Mos se më qëlloj me veti diçka se s'ka qinis qët vend. Dhe në pja bërë se sa kisë E mëre pa hiq mos e më boju mos se s'ka me veti kur të s'kisha lon vend që aty. Ec mëre mos u shët. Aj se bojmë llaf na, bojmë llaf, a më kallzëju. Elum. Çoj, sa kisë. Se s'të më qëlloj me veti se s'kisha qinis qët vend. Se në më tuti mue, më orë të rëllëtem. Pa që të i hëmejt hënedën. Hamomi e hyt. Dhe në pja bërë. Mos u shku ma. Kush është? Ka bërë sakit, ta gjoj sakit. Po vallahi ka shkon, sytë që një. Tjetë që vrë ti kanë, çfarë ti qitë në ti? Po po. Kush e ka si një vovët? Kush e ka si një vovët? Se se kam atë alltin me veti se të shalon që të vend. Si qenin? Me në pja bërë. Pisi e hyrë, pisi e hyrë. Qe? Kom dhimën, vjetë milion se të kësha që njës allti. Pisi zona. Po, një zot pasha zoti po duhet. Baba ma qenin. Po derë po nihet. Po Shka ma? Ah, e mirë ke me kanë hinë ballë tinaj. Ah, ah, ma më zirë, e të ola. Ah, hajde, ati dia, qa të bën, këj shija i keq. Po i me kanë ra sa kici, a kësha qa plisin në katër rëndë. Mos u prej, e pe, fjallë me kunë gjallë që i ke. O, këfsh fol, masi të këqysh apo bohet se vallahin. Edhe një valë dhe kemi si kasit. Me bona sa unë për dimën e drut, kësmet për dimën. Eu. Qa më zërë të është. Edhe grua më dash me lëshu, me quta baba i vetë qerit tyne. Ah, pa thirë, pa thirë. Po. Nga ma të ma pushkën, nga nga. Jo, vlla, çfarë pushke? Se pas po më kërit aty. Po, Me ma pushkën se pe vlla qërë se leo. Po, Me ma pushkën. Shqiptari kur s'ka marrë pushkën? Me ma brati, pushkën, ma tërë. Nuk është adeti shqiptarit. Po, ulu, që thaja po tërë që të, ulu. Bismillah, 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 bismillah. Po, Po e zëzë ditën a ka ko. Po le ky, po djali vllaut, po ta me radha atina. Edhe ai ma këtej fjalën atje kurve. bre, vlla. I shkon Hasani aty. Ma, Qaj kryet mur bo qas sabër trupi. pak. Që Më boni tërsaki që s'më qëlloj alltia me veti se vene kësha lon. shyqyr që s'ka qëllu. Po qa boni vaki jo bo ma qena, qysh o Po, rroka? që aty u zatë atë më bo, vallahi pa të më bocu, pa, ai më boni tërsaki, që s'po ta kur gjë me veti, u shtym që aty bëll, Aj, me det, haj. po që ja zezu bo. Pasha zoti bo, na më gash mu, e, peshesim këtë me shpije, me të, Kanë me shit, po dalim për këtyt këtë. të kënë both peshes për dalë pej tujta? Kur? Jo, Ajo, ha, s'po vaki, kur? Jo. Ato harru atë punë. Ma mirë është me bo një megjë. Që shpjelshaj, pelshaj, ai i modhi se hëlloni mi lëshua, ai mos da. Një megjë, vlla, e bon. Mas mirë ti, ai punë të veta, ti punë tua. Mas i vllau na i pruni këtu. A pe do të me higjine në rëmjet, ati shka do të me bo se kështu zban, ty i ven bo kështu. Unë e vesh një di bo. Në qëtë ven rahati, sot e kem qitë një që të s'kjena kur. Na shtene në ples, na shtene në burra, E çka po thotë, me dalë na pej tujta? pasha Kur? zoti, Jo, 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 jo Kur, me alshu ato- këtina. Ai mos të bëj. Aj që të pe prit. Ai qa e për që ta po bën ai? Ata, po, po, po tërë, nën stop. Po tërë, sot, po tërë, nesra, po tërë, sot. po Vallahi, tërë, këtë nesra. bo, ja do të me dalë me vro, asonin me hikë. As me vro, jo. Jo, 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 djali. Ti je hallës i ri. Lumi nuk qitet ka laj qështu. E tash qysh po thuhet e hollë sa herë dolëm natë e shihëm na bërë ato me dëru ato Jo, na bo jo, jo, tërsakice. Halla po thot, n- nëse bohet një farmegje që aty, nuk keni shumë nën një veti, muzatete, din. Edhe nashte hiqen që to far, që to far gjona. Po i më tërkesh o ka rama kesh, thash se të qaj të hijem nërmjet këtyne, nërmjet këtij faramomi, se e na lodh me to. Po, Po kom një, tha, se isha dalë, tha, po im konë zonë. po pse bre vllas, po Tha veç kësmet, po mi ka unë met, ai, ai vëllai tepër ta kryesës. E, të këqyre qa po bën ai kur vjen. Po të ku çka çka po çaj thot. Inshallah të çka bëhet mirë. Po tërku është Alia. Alia? Po, Aline qova të shtëpia. po Ali. Shko me këqyr dëgjo, vlla. Mira hatu e dëgjo me këqyr shtëpinë qa çka u Mirë ja bë. pas ke po. Na është ju. Të ujë që na të kanë lajmëruar don me don me na çu me shtëpi me krejt. Edhe shtëpia. Edhe vetëm. unë e meta kam Edhe me shtëpia. problemet juve. Vallahi sa Me rragjat juve. Sa herë të vish ki me met të na qështu. Qështu Valla ki me qështu po. si me met, pa ke ka mund ndresh ke punë një herë për gjithmonë. Po s'po Qa ndreset. kohë me vllaznit? Po s'po ndreset. Valla do të mund ndresh vlla. Po duhet po s'po ndreset. Për që ata shkoj ai te shtëpia, mi këqyr. Vjen, ai kom thonë me orë, vjen, do të me orë, që tash. Besoj që zvanohet. Që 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 më vape këtu, që që do që, ma mirë që Jo, je jo, motra motra është e gatshme për juve gjithmonë me orë. Po Faleminderit. pasha zotin e në dhe më keni gjodhë. Sot problem, dje problem, nesër problem, mas një jave problem. S'po moj edhe në shtëpi teme me rejt rahatën e këtyre. Zez bo, qysh po thuhet, e, qa po, qa, qa po më në menja këtë thotë. Pasha zoti, me babën e kisha thonë, ti vles në e di ma mirë këtë punë veç, unë nuk po sheh që ty që ka me pas rahatin këtë vend. Këtë babo pështjell puna bo lëmsh. Mas pare kë s'pat nevojë morë më na hik këty heq po boja punë, pelo më shkej. Tjetra, më thirre me të fërk, a im ka vra, po zoti s'ma ka marrë shpirtin. Po ta ymër, keshë më lirë. Po tjetra ti, qa i thua që saj pune, qysh marrëhet kjo harë pune që më ka thirrë me të fërk. Po be djale jam tash Romën e thirra unë, tash të vjen pa të këqyrëm, na i përmenëm të na këtë punë. Po kon mirë apet me Mustafën, me Bollaf e me ardhë me hjek prej këtu i tonë, qysh u kollë më ardhë puna me vlla apet ma mirë se me të huj. Me hjek i shollave, zëre që hjek këto piktyt. S'ko që hjek me. Po dhe gjinja tash ku të lonë tash, ku të shtesh në urgjent, do të me lonë që aty. Qysh na vjen edhe aja var- varra jote, edhe ajo përmenët aty, ajo kryesorja është. Allah, nuk e di qysh e lojnë gjinja hezës bëlkes. Pa je djali Mustafit e bat. Po, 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 Feronia? Po, po, që e mirë, qysh jeni jo. A jeni mirë, qysh jeni. Ja një mirë, po dhe unë. Jo, aha, po, ka Vetë mirë, ok. Elhamdulillah, po mirë. Mirë, s'po plakësh, po do kesh me konë djali i ri. Po e vallahi, e bacet, për punë që i kam, kur s'e kisha ditë plesnin. Pa që zoti madh, i doret hallallit, tënat mirat. Që e kërësyrja. Punë të dyjallakut e dertet e juve, ty bë po m'plakun e po m'lodhën këgja për. Se mos e ndërmjetësun punë tëna me miqën a? Po valla bacet, po, po ku jeni tu nejt me shpi ju, ku jeni me shpi? Vëllai na jem çik nej parë veç baba e ka e ka shit këtë tokën e shpinë e kismet po dalim n'Turqi. Qyr bre ça po, ça po. Miqa farëf me ça ka. Mos fol mo Halife po s'bohet kjo punë kështu. Vëllai na vdoh ner puna ngore s'patëm çare. E o Mustafë, ko ke kon i drejtë. E le vllaun në bele, vetë po shkon në Turqi. Qyre bre ti djalë, që janë selam. Mustafë, thuj, vllaun pi le në bele, veç me bu me ta vra dikush. Mos u... Atë bre Ramë se të një e din e shumë që nuk e din. E mos po, e thunë ven e pa ven, se nuk janë punë për ty. Atë bërë kjo që zonë, ti më ka të muaj. Ti po di diçka. Me kon me ditë kështu jetë punë të juve jo. Më ti. Pse o djali jem o Sabit, pse e rrejte që po shkojmë në Turqi? Unë e rrejta se po shkoj te mixha me nejt, vetë të merr vesh, të tranohet këtë mixha prej nati. Për sa i thash, ma shumë. Hajde na shkojmë, ka dale. O, Hasan, po e kësha do burë. Ama ko. Ama ko më leja. O, Hasan, o. O, hajde burë. Po, e burë, burë. O, hajde burë mëse. Unë e kali këtu jena. A, është dhe burë. A je si je? Allah razë, o da qysh je si je. Hajde shkoj me anët. Jo, po pjellëm shtu që farë rezet mirë. Po ulim shtu se edhe qa shko s'kam, po tham të bojmë një, një, një muhabet se... Këta bëjmë të bëjmë A, dhe s'po pasan zë E, unë e rëtë. Jepja. Jo, pa. Shlera o burë, shlera habot këft. Bravo. Pa je mira shushia. Vallaj mirë. Me derte me halle. Me djeg. Nera të rrit, nera të rrit. Pse? E kum lonë që të ditë se bele vallohe. Po më nëne. Tash mos e keni me harru duhanën se shkon kon një pleqnare e thrasën një mares. Po ma me men që për ta kjo ardhë. Largo pak Hasan këtë folë, se mos po na vetë. O jo, vallaj që djali, o, e trujt zëti, jo, kësh mos o tët, jo, rama, e largoj veç. Për që e pas ke marrë këtë. Hajde, hajde, lema me, hajde, trujt zëti, hajde. Hajde dhe Hasan se e bie se shkurt. Morë me punë që të të. Po hajde kjo, po unë kështë të kalzu një mesele, se kë ka orë me sa për mares. Vallaj po për çata. Po i ke bo do jetë po më dhimesh mua emre burr. Një pleqnar i shkon e i shkon një meqë, më bo për kështë pas mu pleqnia ka funi. Edhe e thrasin një pleqnie, del në bërë e harron duhanin. Kur i kthehet apet të tërë plotët ama duhanin. Dhe të leti një më shkëdhe se kur e ka harru duhanin dhe të lafit e halkut të i harron krejt. Edhe ti, qa të ka thonë, qa që të ka que, me, me mi kallzu llafet remës pa që harru burr. Vallaj, unë më harrua ja, po, po më do këtë u bot kor me këto harmexhash, me këto hartokash, Jo, edhe te më çfarë thuaj, më, pa ata mos u mërzit hiç. je ardhë të si ardha caki hi me zvazëllakut, po më do këtë s'është e hjetë me kjo pune, po Para do ditëve kesh në sheher atje, më pa qef një hallëke, e kesh në sheher. I kishin maru të farsonësh për pjetë, që s'kisha po një mër tem ka shëtë të kaqe. 20 pise ishe për një kam gjikë. Vallaj, kërë kush si ka hina bërë ti. Unë im hina bërë të Mustafës. Po Mustafa, edhe ja hiri qa enë, vazni, qa i kije ti ata kush? Jo, jo edhe njëri, sen si ka grune huj. Po martohet bëhet një qa dhe me to rrin 20-30 vjet, sa i ka qu zoti ymër. Hasan, unë po të them, po ta duhet mirën ty edhe ati, u ko mirë ti me dalë prej venin, me lëshu venin, Osh, e mu kthy ai me ardhë te vllai vete. po ta je me men, a je budall. Ku me dalë prej shpisë teme? Shpia jem është. Ty be nal kurrë për jetë. A di kur dal burr? Kur më gjeze me katër druna. Për ndryshe kurrë nuk dal. Ha. O Hasan, mblidhi met. Se nuk o tu i ardhë era mirë kësaj pune. Tja po don me ardhë naj vorrim këtu a me ju nreq. Jo, more vorrime për burra është. Edhe n'tash vorrim të gjatë ty ben bëhet. Një herë kena me dek. Unë jem na bërë temin. Qyre një sen që po ta them. Ai që është te ti ai plaku. Ai vllai i tij Mustafa kur e ka qitë qëtu tabelën me shit atë rrasën, ka lexu toka në shitje. U dasht me knue. E me thonë vlla, mos e shit tokën se ta blej. Mos më bëj këtu jabanxhi. Edhe jo mi thonë vlla, jem kanë tu shku pej shpije përpjetë, deshin rrazavisu deshin vra me vllazni. I bëj ka zeqi be ma pushën të vroj mixhën. Po bre. Ti njapi ti një që s'pe të nëra mo. Ata jem pshtu ti qysh mes vete jen jen met pa pa vraje e ka shit e dorë pe tu e artin në vend ti plus ja ke therë djalin të fort djalin e Jahirit veç Zoti e ka pshtue. Pasha tokë e pasha qiell e kom therë me arsye më ka prek na mo zora mo o Rom je hi ndërmjetësus po dasht me vet mirë atë burrë mo pse ta ka therë ta ka therë djalin nuk e kom therë djalin prej qefi o Ramo. E kum therr m'ka prek namos ftyrë Ma ka nguc gruan i pa ftyre E ai me na qoni nuk e therri a Unë e kisha vra në krevet Pasha zotin që ma ka dhon shpirtin E kisha myt të furk E nuk e kisha lon gjallë Po ai ka me më dhon me pagu kit sen që ma ka nguc gruan Unë e gruan e kam te baba që sa dit E kum largu pi shpije Pse sherri tinaj. Hasan edhe her po të thom thirri mene se dil prej këtij veni se. O Rom, ty ben kë kem n'vete, ma ka nguc gruen, pa m'dhon xhevap për qit sen, kurr pi shpije nuk dal. Po m'doket Jahiri mi paska shtremu pa fjalë se po qëta ty be une sen di nuk kam. A je plak e ke harrue, a s'ka kallzu ai burrë? Pasha mixhën plak pak jam po me harrue s'kom harrue. Qyre Rom, Atë punë që më ka lanë nuk ka mylk që ma pagun këtë sen. Por nja dije, shumë ngat e kije. Shko thirre, ose thuj atij burri bë llaf me ta. Unë të pranoft qit sen që ka punu djali i tinaj, atëherë je ndërmjet xhinve. E nëse nuk e pranon, du me ku me shti me ba be. Jo vallahi unë kom me shkue edhe me bisedu me të edhe herë se këto fjalë që po mi thue ti, fjalë që mi ka thon ai, kurkun s'kom. Pasha Zotin që ma ka dhon shpirtin, unë nuk me të rrejt nuk të rrej be burrë. Hin që tash shyn n'odë, te pa qa grua me gjithë fmi, ty bën një këm hiq. Mu ka dasht mi çu te baba i vet, mi largue. Unë hë n'mal, hë me kësit livadhet, hë anej, hë anej, i kom pas 100 punë që dy mujt dit, e nuk kom mujt mi lon shpinë vetën pa mashkuj. Ja her bre, po sa s'ja kom pas bashkë më më mshti edhe mua në kësa farë I kë ke hin, kë ke hin këtë farë punë, ishalla del me faqe të bardhë. Po, unë kom me shku edhe her me bo llaf me të, edhe me ditë qysh janë senet e vërteta. Që të vynë ai se për kështu, Ja, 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 për atë mirë jam unë, s'kam nevojë për atë, ah. se, se kom nisë këtë farë pune për të, se kam unë, po... Pare kam, të nga ti kam, gajde më s'kite, Po, sa të muni, unë një gjak në atë bosu, mos e dini punën. Jo, mos gja ty be me tonë kam, ai ka ne ullën e ne kam knej, zi që ka ka artë mërzi që, që im hina bërë. Pa i pak rënë se U dal vlla pe aty, të ardh jabanxhia u hi aty. E vet e ka largu vllaun, se i thejke llafe të këqija i kish pas ngjit, edhe bukën më ka pas kallzu Mustafa ma kanë marrë tha pi saçit. E kur të punojnë këtë punë, gjithçka punojnë. Subhanallah. Subhanallah pa shë thuj pra. Mua më më thonë si unë po shkoj drejt te Jahiri, edhe këto fjalë që s'mi ka thonë të vërteta, do të më thonë edhe mu llogaria. Izën pi Zoti që të më gjon apet, një javë ditë që të të pres. Hajde me të mirë. Me të mirë meq, hin që të këput. E shkot drejt, taj dosti jëtë. Veç merri vesh mirë fjalë që po të thët. Pa i kur plakësh për, për, për ngaj për pleqni. Të rësë të shpia. Hajde lem. Jo, jo, po e se qa më botësh. Oj, pljo! Shka u bo ka shpejt, bre? Vallaj na përzënën, ma niti zemra, po ti shko, shko. Edhe qështu na përzënën, ça me bo? Hajde kuft. Për vete kanë. Kur thehet kerri gjon udhë boll kanë thonë këty njëherë. He more plak. Alia ke para dy muaj dite. Fjalët kenë që atëherë, po qashtu të vike shtire, të vike zore, sot e nesra. Ça me bo? Po tha po po drejtë se kur mësi një herë kështu e ashtu. Ma pa fytyrë type nuk ka. Ti një gjë mirë. Po i gjë bre djali jam, po... Veç na qeve dhe na përzënë në fund. Ai të ka thirrë kur u konën zërë, se u tu që po des. E Vlad, a po të bre kon nusa, çka u boa? Po ne po mromë nusa, ishin ndërmjetësues punëve tona. Roma s'ka çka me lypë të une. Ta çka duhet të bojnë? Pa e kish marrë këtë punë tash e kish nis ai për të mirë ish munue. A din që Sabiti i tha Romës që po shkojna për Turqi. Na po shkojmë a? Po i ish met pa men. Po qysh me lon vllon bele me shku në Turqi. Me lon vllon në rroxh, qysh me shku në Turqi. Me ja paske bo djali jam. Po, po mirë paske thonë. Se pas e shkona ti thash i ka dhënë të viza. Le të del ja hiri tash çka bo. Po pro. Vallai boll mirë u ka me shku se i kena i ka baba do nipa ishum kon rahat qatje do dit ishum rahatue. Po vallai s'e lshoj këtë ven kurr as nuk shkoj për Turqi kurr s'dali prej këtij veni. Vëlla baba mirë ka me shku në Turqi masi kem ata nipat atje me jetu edhe më rahat jena shumë atje. Jo djali jam, nuk e lshoj unë këtë ven, s'mujm na me shku kërkun, ky është veni jonë. Po pse, me shku bën ai. Hiq nuk bën se s'e lshoj kurr këtë ven. Për mirë po mundohem ishalla. Po boll mirë jemi këtu, jemi në tokë tonë, punojmë në vend tonë edhe nuk shkoj unë kërkah. Edhe nona po ka qef po më duket me shkue, te ata nipat. Nona ka qef po pa thonën e nonës s'mun e pa qefin. Baba s'i tutet kërkuj, po do me me rrnu në vend vete. S'kam nevojë me ju tut kërkujt n'tokë tonë jemi djali jam. S'kem nevojë me shku kërkun. Ngo djali jam, ty të gjon baba këtu punë boll. A pe shoh borën e kem krejt pa thurë. Ti kismet çohesh deri prej thuj të thurë më borën në porton jem vend tonë jem. Se ka ta dalë e thurëm kismet. Po me emër të Zotit. Po me emër të Zotit, po ta kish parasysh këtë punë. Hajde plak, merre djalin shkojeni mbrenda se po dal deri se ti kam do punë të mia. Po pushojna pak se erdhëm. Ani ani. O, ja hero. Hajde Ramo, hajde. O, ja kësajde. O, vallahi kësajde. O, zalë. A jesh nërë burë të je. Ma razola jesh nërë si. Hajde, apo jam. Apo je mrena. Ja, më është të edhe pak se. O, Qysh duhet këtë rezës mu janë zonë. Na shkojmë duhet. Na, nera të rritë që të, kismet. Sero, merhaba. Merhaba të koftë. A jeni mirë, ma ta morë të e djele. Allah, qysh je si je. Po, vallahi, që brej latë pasha zotin pak. Ja herë, u je morë me dy punë. Hajli koftë. Për punë të Hasanit edhe për punë të mejve që atë rëpë që e ke qitë Ma mur menja që je ti se i njeva pak kah bëni llaf, e dita që je ardhë. E bëfsh hajr se të kena lodhë me këto sene. Vallahi po munohna me. Se ti kogja je vetru tash. Po munohna me ju nimu po. Po këto sene të nxonë këtu. Fjalët, fjalët nuk nuk po më përken fjalët e juve edhe të Hasanit u kesh të Hasani po Krejt fjalët tjera më ka më ka dhon bre. Bre Rom çka muj di unë drejtësisë i shkoj gjith çka të di kom me ta thon gjithmon ka naj sen që nuk e di më shkon edhe për dije që se kom dit ka sene qashtu pra çka di jem borxhli te zoti që me i fol. Qashtu po se s'na ka kon mirë me këto sene. Më kallzu mue qysh u nis puna dhe qysh erdh puna deri aty Djali me të therë të furk, për çka? Vallahi, veç i kena pas do farë sene qështu, ja për livadhe, ja për udhe, ja që na ka ardhë kaq nga këtu e tybe edhe robin mu ka dashtë me largu pej shpije, haku i qytina se s'mujsha me i bajt, se s'mujshëm, s'po muj bojm mes veti. Ja herë mu Hasani më tha që djali i Jahirit më ka prek n'namoz, më ka prek në fytyrë burrë. Çka je ka flet bre, çka je tu thonë Rom? Qështu qëto fjalë mi tha ai. A pe di ti çka po flet? Unë sen këtu s'kam, po fjalë qështu mi tha. Po ça paska thonë ai, a, që, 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 që je tu thonë ti, a, qysh, po s'po marr vesh juve. Mos ta ka mush naj lirë, ta ka mush xhepin e diçka që po flet këto fjalë kështu, kështu. Për mezja, për këto sene, po gjithë kemi pas probleme, edhe robin e kom largu për qëtë punë. A për te namuzi që ka thonë ai, Prej ça po flet? Qysh bre ajo s'po t'vjen marre, po më thonë mue, a ta ka mush xhepin. Hasani, Lira, Ramë se kur e njeva atë fjalë u nervozova qaq shumë mu ko gybet ajo punë e madhe ajo punë. Ti e din që unë lira e mall kam sa të dush. Po u jom ardh Hasani ta ka çue një selam që sa i përket tokës e mexhave ish i marue diqysh. A punën e namuzit e ftyrës Qata tha nuk muj ja fali kurqysh. Unë qëta Ramë nuk jam me dije, do të mi pru edhe djalin ku ven e njen ti vet, se unë s'jam me dije për këtë punë, e për mexha për këto po dihet që kemi pas edhe kem fjalë e kem hala e. O Zec! Zeqir! Hajt djali jam pak ose po më vyen. Ramë, me pa qëto fjalë që i qite pej veti diçka beri mas kësaj pune mos i fol mo. A n'kofshin të Hasanit jen gjinja merrem vesh për këto punë. Ja herë je tu më rënue me këto fjalë mue. Unë sen këtë punë nuk kam. Se u dasht mirë me fol për këtë punë me to fjalët me marrë. Fjalët e Hasanit i pruna ty burri dhe. Zec, hajde babë që po. Pungo tjeta o baci Rom? Pungo tjeta. Rom, kqyre mirë. Që ka djali jem që nuk është i pa qit punë një gjak borxh ma keni dytë qështu, merre vesh sa po flas. A po më njen ça fola? Po mirë po të marr vesh. Po edhe ti ngo mirë, kqyre mirë në me dy syve një herë. Qofse djali yt del i zhytun n'këtë punë, Ty ka me t'ardh puna, ki me dalë pa çare prej kësaj pune. Krejt i qesëm senet çka janë të vërteta. Se mua më ngjojnë hallku për. A pe dhez? Nera të rrit për njerit të urtë e të mençëm e ditun. Qashtu dim tonë. Qështu fjalët e burrave nuk luajnë. Zec, une Ramën e kom çu për tjera punë, e ai paska thonë që më ka prekën në fytyrë namuz ai. Çka? Qysh be, baci Rom, si plak i katunit, nuk po t'vjen marre marrë me m'ngjit si harf pleqnishe e faqe t'zeza? Jo, unë s't'kom ngjit bacit kurrfarë A pe njen djalin? Po, një pa që ngjit i ke ngjit veti, fjalët e Hasanit janë këto. Qyre baci Rom, ngo mirë ça po tham. Je ardhë n'konak veç, këto fjalë janë t'rona, nuk e di a janë t'Hasanit a janë tuat. Po pasha Zoti për qëto fjalë, ke me ra pishman në kofshin tua ti e në kofshin të Hasanit ka me ra pishman ai. Matnu mirë këto fjalë ça po i thoni. A pe njen ça po thot? Ja herë qato fjalë që m'i ke thonë ti m'ia çue Hasanit ja kom çue qato fjalë. Edhe qato fjalë që m'i ka thonë Hasani me t'i pru ty, qato t'i kom pru, unë tjera fjalë as ty as atij s'kom çue. Unë në këtë punë kurgjë të keqe nuk kam. Po bre paska thonë ka ftyra që kjo mua po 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 më qet pej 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 kolloseku krejt. Rom, mos me dalë qëto fjalë një gjak borxh ma kije, a po njen? Se krejt më tranove. Hasani gjallë është, këto punë që tash kanë m'u marrë vesh. Ka m'u ditë e vërteta. Gjithqysh. O Ramo! Nuk ka ke met mu me pleqnue se ja paske nis mi lakue sene, Qysh ka mrena mos na mos na kallxo ti neve, çu ik ti i ri je ti me ditë sene. Ti laje veten veç, ik. Veç. Rom, që kjo fjala e mram që ma fole që s'ka kna kon me di unë që kjo po m'vjen rënd sikur toka. Se këto sene janë t'rona. Kush e di po. Po tok e ka bo men me ardh e me hi na bar të të vllau qashtu u dasht me bo men edhe që ta pish e çka dalin senet kur të ish keq Hasani u hi keq ktu sa pishe qysh dalin fjalt jo më ka bo kshtu jo ma ka bo shtu ma ka bo qyra pishe kjo është e rond. Një herë që unë po çohna, po shkoj tu Hasani drejt me ketu, e nesër kismet në 12 ora ku me me lon keni mu zatet Ke me bo be për për këtë punë se mu më ngjit fjalë të këqija mue. I flaj kësaj pune. E nesër kismet zatet me të ulica dhe. Kismet. Nesër kryhet kjo punë. Kismet Allah. E mu më më nis një herë. Izën pej Zoti veç qit fjalë ma jo mirë çka fole qit fjalë qi ke mos me dal dije ku jeni. Edhe ti. Se nuk je i ri. Këtë që të nesër ke me bo be për këtë punë. Kismet Allah. Dhe me të mira. Hasan bre. Fol bre, dost. Gruja më kallzoi diçka, i shërro ka pet sot me ja hiqin bre. Pa i ditë mira nuk ka. Këtu dej të vrahet dikush për një meh këtu me pshtu nuk kena. Unë rëku me ata nën zona, më me llafe. Isha të prej shenje, më tha, ruj po prehesh. Se fort ju dhimbsha dhe më kanë pre. Po të po tash i met me te, her këne hera nej. Shyqyr që deshti zoti nuk pat kurgjë me vete. Shyqyr bre, Se sa kitë ju hasa, miron në lëlë. Shyqyr bre si Edhe e kom mrejt e ka që për një 4-5 dite që ta kish shoh si cungën. Po shyqyr më rezë që është Rama këtu, e u hi ndërmjetësues për këtë punë. A Rama këtu ku ka? Po, valla kësaj dhe është. Ani bre shyqyr se Rama është njeri meqë me njeri fjale, se njeri... Po shyqyr bre, veç shumë fetfoe shumë. Do llafe që i kum thonë në, a i se kish kallëzu drejt. Që dhe herë që besa Rama. Ma bre? Hajde burr. Po. Opa. O, sa të një bëjë, Që të më djeta si e ku je Rom. A je si je. Që ta bi farë blloku që të. Of, of, of. Unë Rom. Ka po ja jep. Që, që të, që të. Uf. Me ju thonë me që na i kove ty bën kokë që qetë. Jo, ja, ja, nera, nera të rritë. Mos ta thani mina që Po mirë për i zoti jemi, na mirë. Jemi moshë, je. Po po dhe i këtë sahat. Ti që je? Aj. A je me po tonë? Aj, nam, nam. Vetë shka ki punë? Aj, dy Allah që shtë. Po vallaj dy Allah ke. Po munua me bo mire. Nuk e ki e vërtë letë, tash. Ndër më ndonë shere ketë. Hajde këftë Rom, fol se kem dëshmitar këtu, çka tha i burr? Vallahi puna s'është s'është mirë hiç. Pse? Shalla e mrama vje hajr. Hajde hajde këftë. Po për qatë punën e namuzit që të ka prekën në ftyrë, ai se pranojke kurqysh hiç. Bile më tha, po më gjetë tha fjalë ti tha, edhe më lypi gjak bosh për këtë për këtë fjalë që ja thash. Gajde mos ki se gjakun unë ja dha, gjak tem. Po e din mirë ai mos e dit baba e din i biri se më ka nguc gruan Mustafë, a ke harru ti a din a keni naj sen? Jo nuk kum harru se më ke thonë diçka. Ke pa thonë që fëmin i kum largue e për çka kysmet ke ke me të kallzue. Pasha zotin Mustafë ma ka nguc i shoqi djali i tij naj ma ka nguc shoqen teme. Pse ma ka nguc shoqen e tem se kish pas lshuat Fisnikën e vete e djali i ri e tash hajde te e jemja jo jo se pranoj atë punë kurrë me punue edhe mu ka dasht me çu te baba që dy muj gati është nusja tet vet me gjithë fëmijë e ai baballaku lyp diçka mi dhon xhevap pse e kum çu robën unë fakt lshu se kam një ditë kesh me marr tha nuk ki me marr tha që dy muj tha që të është tha kurrë se ku ditë me thon a kanë bukë a kanë miell a kanë me hangër a. Jo bre Hasan këto s'pranoj unë kështu dhe nuk pajtohna se turli zyri ka këtë jetë e hiq bre Romë s'ma merr menja bre se qat qat nuk e kemi pas qat dorë bre. Po e vallahi se kemi pas po dy fjalët ndryshuan fjalët qysh me tha Jahiri Kur erdha te Hasani, Hasani tjera fjalë krejt, bile kur ja përmena në këtë punën e ftyrës e të namuzit, qaq keq e përjetoi ai, edhe gjak tha kije bosh tha, më kije bosh tha një gjak mua që po m'i gjetë fjalë. Jo, jo, gjak, jo, po ka me bo beqe besa. E vallahi, unë Nal ka dole Rom, nal se unë kur ja kom shit tokën këtij kom thonë vlla nuk shes. Unë për qit punë që këta e kanë prek ërzën, e kanë prek ftyrën e kojshisë, se për kit moment këtu pse këta kanë rroca nër me veti, ky ja ka zavendësu vllaun këtu, se ai s'e ka dasht vllaun, ky është dëshmitar na ka da, a jam tu shtu naj sen, a jam tu tjetërsue. Fjalë me vend. Qyre zotni. Qi po muj me pajtue këtë fjalë, me marrë me veti si për për një mend, Hasan bash qaq po m'doket e tmerrshme sa s'po di ku me i lanë ven. Ishalla vllaun tem me të birin s'e kanë lanë met. Që kjo hen ka u bo. Vallahi as unë llafi s'po ngjes bre burrë. Unë për mi la veten me dali pas në këtë punë se ata mua gjak më lypën për këtë gjë. Rom. U i thash nesër në 12 ditë në Licë ku me bo burra tub edhe keni me bo be për këtë punë, që aty ka mu ditë kush është i pastë e kush është i zhytë në këtë punë. Po hajde ky, shumë mirë paske punue. Hasan, Jo vallahi, unë s'po nina shumë hiç po nina keq. Kush e dëshmon këtë punë Hasan, e ke nije ti? A të ka thonë gruaja? Po, po, po. Çka ke nije ti? Edhe e kum nije vet, edhe kum pa me sytë mi vet. Se që të jem konë ulën në gumë traktor, të ardhë bi bike ka prezore. Edhe pe ke zhing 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 kullke. Edhe me atë Alin, atë bijën që kanë martu me atje ku e Po kanë. me atë nipin, po. Po? U shtyshin te prezorja dytë. E fëmija më kallzun, që i ka madhe më kallzoj, me më rrejt s'më rren. E që ata i kom ra të furk. Se nuk i kom ra të furk për megja për gardhiqe. Se pesë pare nuk i do për atë punë. Po më ka prek namuz, e ma ka marrë fytyrën. Se për që gardhiqe për tokë, gjoj ku du me ble. E ti e ki vlla, e ti ma i shpoj vllaut, me ka një misë këshit pi shpje vllau. E, e din ti mirë, unë ai moj poj edhe din ti mirë e përkrah Hyrit Ligën. Nëse jenë të fjallë, nuk po t'i qes po është. Po na do donim kësmet me i dan atë. Po, po dhe shihet. Hakun tënë, ty për ne ka blesnu kush ma mirë se u. Rom, biri uz, nuk më ka shu mu këte ahiri, po të ka shu e ty. Ku je metë të fillon ti? Po qa me qu ty o Mustafë kur ti me to nuk flet? Po qashtu është? Po unë e qare s'kam pa dole ty. Ja... Se kjo e ligë më prek edhe mua se nesa ma përmet dikush. O Ram, edhe i sem për të ves. Qysh di, qysh, qysh po ma merr menja. Nëse qaj burrë bën be nesër, kush jet fajtor këtu, çka është puna, qa tha ai? E, kështu, ai mue ma ka qiti kogja fort. Tha në qoftë se ti, tha, i ke qitë këto fjalë pe veti, tha, ma ki një gjak borxh. U ju ktheva me fjalë tem, thash. Edhe ti, thash, në qoftë se djali yt është i zhyt në këtë punë, e ka prek namuz nder Hasanin, ti ki me dal pej katunit. E përkrahi këto Hasan, nuk e lanë mylku pa besin. Eu qa po kom qef me dal ky burrë pej këtu me ble edhe ca tokë Mustafë. S'dihet kush e ble këtu. Pse do me hi ti a? Po hi vlla se tokë e vllau tem. Aha, u Me ty në hasmi që jem kur gjëm doket. Jo valla, bile të kam janë Edhe mirë. bile pa qef me dit, ishalla e kam atë nafak me ftyrë me ardhë, por pa ftyrë, unë s'vi këtu kurrë. Amin. Ku i një metë, o vlla? Që që po jes, që të po jesëm? Nesër e pasajnon 12 sahati me donë me bo be. Ti mos hajde hiq. Jo vallahi për gjallë pa orë nuk e lo kurrë. A po, a? A vlla e kam une? A ta rujt zoti, ja rabi. E rujt ato për veti, po për pabesin që e ka bo po du me nije me vesh t'mi me pa me sytë mi. Pikë. More burra po, po është edhe tjetri dert që ati i ka çue fjalë edhe ai miku që ja ka lëshue robin. Po. Jahirit. Po. Po më ka thonë që du më kallzue një muaj ditë i ka vade mi kthye robin edhe me kallzue për çka Çfarë të lige me ja ka lëshue çika. Edhe ai ku ka kon te ti a? Po. Valla bre Rom Zoti t'nimoftë se tavar të madh ki. Bravo të koftë bre burrë. Ishalla emroma na vjen hajr veç. Ishalla se a e ke lëshu Jahiri ai biri. Po se më thanë që djali i Jahirit e ka pru çikën dej të dyja e ka lon që aty edhe sen ma tepër hiq. Po e kallzove Jahirit ti? Po i kallzova bile një muj ditë i kanë dhonë orak mi Kthye robin shpi përndryshe dhonrën ata dalin e vrasin. Aj se se gjon sen valla gajle mos ki. E vret zotni se s'i ka lon xhevap po zoti t'nimoft edhe ron e ki e boll po tjeti ka jamon vet je hi n'këto dy pun. Është i drejtë Rama. I drejtë është, i besoj edhe unë, e kam besimin te ti. Zoti t'nimoft. Edhe zoti t'nimon edhe populli. E vllau jem paska pas boll derë çela nej tash çile edhe një knej. Edhe pse s'kum çue xhin, nuk jam fajtor, se ai që çon xhin është fajtor vet i pari. E Jahiri u shku te Rama vet i pari me ardhë te une. E ti gajle mos ke Ramë se kurrë vëllaq me t'lanë ty bën kem. Kurgjë s'ka ligësu Rama, as ai këto, as ky ato. Jo, jo. Njerëzit janë për këto sene. Mua po qe besa pak se s'kum pas hiç as ide në këtë punë. Nashta Arifi o i paqte e ka prek kjo punë shumë se punë ma të prekshme s'di ku me gjetë. Është edhe një llaf që ti e di për çka është dhe për çka po të them. Po, po. Kanë thonë a e qes? Kanë thonë isholla nuk të bë vaki nona me ta marue e baba me ko gjallë. Ku, ku? E po çka jo më e rëndë se që kjo. Edhe ka edhe këso sene bile i kanë fëmijë të martuam. Hajr isholla. Amin ja Rabi. E mu më më dhon iz. Hajde Zoti të ndihmoftë ty ma shumë. Ne bën hallall se të na bë të Edhe neve. Nëse kësmet çashtu merr një avdes edhe me bë. Me emër të Zotit dikush e ka atë derë, kqyrëm ku jemi. Hajde me të mira. Hajde një shumë mirë Zoti të ndihmoftë. Ne bën hallall. Me ditë mire, selam ashkëve. Unë të kërshia i se kanë doshtën, kush po dhe ka me nejtë. Kena mësua të pysh më janë me tonë. E more djali jem, na kanë marrë sy për keq. Beleja dhe rrogja janë të këqija shumë. Dhe ishalla. A bon këtë pasanje që jena në rrogja? Po. Ti për kush pasanje të më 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 nuse. Ti për na sen, s'patën faqë që erdhën për ati që e konë veç. Që thojnë këtë për të keqe, asi që i bën. E more djali jem, thojnë bit e filonit, po prehen me sakica. Rrogja është e keqe, belaja është e keqe. Ishalla kyve se bëllë në ka konë keq. Kur rahat si. E më në më më kur të ke gjysha, kur të ishën bele, dhe s'prat me pone për havo, thutesh. Po, ma belaja, belaja që ato i ka djali jem, që ato i ka. Belaja pure madhe ka ka. Të njëri a pena i këna, kona i sen, shka. Posh, he mos pofsha. Atje është bo kiamet ish bo. Njeva që djali, njeva që djali i Jahirit e kish muc grunë e Hasanit. Jo ishalla. Jo pa ishalla heq për njën e ka nguc e ka prek moral. Kishin nonë takim për be. E më zë ma keq. Po thua? Po djali jam. U qyqe qa ku ka bo kështu. E njeva. E, vallahi qështu. Mirë heq po çka me bo. Mos vet, mos vet. E mos vet valla. Qështu djali jam, duhet me i pas 100 por men. E mre baba, ta jo një gjëna me neve, pse që ka ardhë tash puna, keq e ma keq. E, zoti po loj ka hak. Ta çka e ndodhë, zoti e ditë. Vallajin, zoti s'është mas me grith. Kështu ta kthen. Herë do kur. Po, po, pe kthej ka, pe kthej ka. Po kanë mungi kysmet. Valla bre bob, të ke pasar si me bo be atë diçka pasa këtë punë. Po jo djali jam, kërkush nuk qet me bo be, pa pas diçka. Se për pak sena e beja s'bohet veç. Jo, kjo ma ne e madhe është. Diçka i paska ndodh. He, po, po. Haj me det haj që na paska konë. Me marrë nasihat me një e këtë tyjeja me dalë me bo be për marrihane. Ku, ku, mos vet hiq. Ha, gru, çka u bo? Vallai pata me la, se ish bo pa la. Po? Edhe dashta me të vetë, në cilat ora po shkoni? Çfarë orë është i? Po, po shkoni me bo be, edhe po, djalin mos e merr. Jo, djalin... Se është i ri. Djalin kishme ko me marrë. Edhe kur me lavë s'jam konë. Djalin ko me marrë, le të merr djalin nasihat, le të din çka janë senet e këqija. Gjithqysh ko me marrë, Isholla zoti na nimon e isholla nuk është e vërtetë çka unë pe menoj. Se Jahirit ka me i kushtu shumë. Me gjithë bijen ka me i harru ato çka i ka bo me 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 nuse djalit. Se këtë punë nuk e lan as toka. Po ku ja kanë qit terezinë kanë kujtue që janë me vllon hala. Oj plak na sonte s'kemi me shkue se sonte nuk bahet be po nesër a kysmet. Po vjen motra qatja, vëllai kë kanë hec bre, o gjynah bre vëlla ty vëlla ato, me kon vend saj s'di ça kisha bo, shumë shtirë, shumë shtirë. E ngrota shkoi poshtë mas neve hajt, zoti e paguft o jarabi. Hajde plak se po vjen motra, hajde. Or zotër e motër. O zotër, motra. Si je ku je? A më nërë, a u lodhe? Ane brane. Veç vlla erdha me të thonë një dy tri fjalë edhe s'po kam shumë vakt. Hajde goftej motër. Qyre vlla vet nesra, ka Po. me dalë. Në gjys dite, me bo be, Me atë farë njerin që na erdh me hiq. Tek është i kaq vllave, dush me ardh me i nimue. Për qata? Jo në koftë i paqtë s'kam çka i nimoj unë motra jam, e lon ai vetë vetën. Jo moj kunat, masi është i paqtë, Zeqa duhet me bo be, jo me shku tonë me bo be atje, veç Zeqa. Jo motra jeme, jo keq e kije ti, se vllau m'ka përzon prej shpije. E tash vllau din çka bën, ja poftë hajrin. S'është Ha ashtu motra, vlla. po qysh është? S'është ashtu vlla. Marrja ka me të rrok sa t'jenë toka me gjenë për këtë punën e vlla. Në të m'rrok motra jem, vetëm ka përzon, ja poft hajrin. U dha marrë ty, motra jeme. Hajde. Vallahi shkoj si me përzon, që kjo punë s'ke mirë. E çka me i thonë? Po din mirë me i mojt poja hajgir. Le shkon le t'i del sajb, le ta mbron. Po kjo motër. Motër, çka me i bo tash? Me ja hirin e ko, me ja hirin e të merret. Vallahi bre burra për që na ke puna është me dalë, me bo be. Vallahi na sot s'jas po as let nuk ka ka bre burra me bo be kështu. Hajr ishalla. E që di që jemi bashkë këtë punë. Për mu është e zëshme, po s'po ta qare se vlla, a i mpoj bom be, ku bëhet be as mos menoj. Allah e na paguft ja Rabbi. Shty ma ne hederon që hinë në mjet neve, se s'po du me post. Jo, Shkoj, ma hinë në mjet mirë neve që të pak ma. E vallahi. Po, Jane. e di që është i zhyt nuk guxë me bo be. Që tash e Po, dim. bo be, as që është me bo be. Jo, jo, veç ke me Se bo ti se be. ke ngusë, bo be, fajtori, po ta do hakun zëtni. O burra, Hade, Ai nëse a moj hajde dalë. mëre burra. Ne, se ne. A dhe që të falë, që këto orë, dhe që E vallahi vetë e keni pru, vetë e keni Po, a. lypit, po, po keni dashtë që. që këto e keni vendos, a? E ti vlla jam? Kallëzo vetën vllavi jam mësu se kum vendos. Unë të kofsh i gatshëm, Jo, Që ne s'ki i gatshëm punë. jam gjithë fjalë, me ra për s'ki gisht këtë punë, atëherë bëni be bre burra. E merr një tërë djalit, e psjellën guri dhe bobe. Unë djal, edhe qim bobe, je i paq. Ismail Lekun. Be është mallkim. Ma mirë biem bele, e di e qysh me bo be. Hajde, hajde, ku, dëshë s'ke lek? Dëshë? O vllavi jam, dije që je para Zotit, Zotit me përkulmi, qysh i ke punë. Po be A e burr, ka po shka e burrë. Dije që je i zhytën këtë punë. Edhe Po. të bjemi lëshua katunin. Në kohë ftir zhyt, mua më kije këtu krah. Nuk e do Hasanën në këtë punë. e prej së di gjak bashkë më ka. Hajde koft, kemi moladi qysh. Që me cu si e gjakun bashkë më ka. Ram, shkon e do ditën kur kem punë me Jahirin. Po, Po e do. kom, ty të përkrohej, po ndihmën e kam veç të Zotit. Vllau, ama krejve amanetin, që ta po ta thonë. E më i motër, zari është boll, kur i posh ata burra në rena aty veç si më ka ranë me fjala jote, na dalim nalë. A pet vllau amanet po ta bëj. Kur, Zar shumë, për kur gja, bej rrejshëm më zba. Edhe i sigur në kosh bre, bej më zba. jo ty be. Pse me bo bej? Fjala jote radhës, u nala mejhe. Bile më këqyron ata burra që qysh erdhe bo be e s'boni. Mirja pas ke ba. Edhe besën zotin në shpi më kam, po kam bre më kanë shuve. Tej se ju kum pa që i një hartë. U bona vlla marak tej, se di qysh bre ndryshe. Vlla, edhe ai pa ftyrë i shkon aty a? Po motër, erdha aty i shkon. Po, Bile majke po i pej tyne, këgja shumë. Këgja i po shumë. i pa ftyrë. Kur kom bo me ra besë, se më ranë fjalët e tua ndërmend. Po, dhe pa ta Më ka vërtit ta vlla, tha mo, mos gabo, mo bom të një të dyjet edhe jem nalë. Pasha zotin bo, mirë po s'ka ta. Që aty më tha që ashtu, E mëre vllaja, po në sherën atit pa ftyrë. po, A la bo. peshe djali i ri, na met pa martu. Po ty be se be ti u dasht mirë Se be, ti u desh me lëshu robin. Që ashtu ko. Boll sherën ja kemi Edhe derat robi. Edhe dërat robi. Po, vallahi. Me tana të mirat e shkollë, nëjë se të harraxha shu bëjshin se njeri huaj këtu ty, s'ka pas faj edhe ajo, s'po i kemi ndërrue. Bash, s'ka mujtë edhe ajo ndryshe me, me, me mu sjellë. Vlla, u ngue mue, qa të re kthe në shpi? Jo, më të s'vjen ren, e hiq bile s'ma përmen. Pse s'vjen ren? Jo, jo, hiq, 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 hiq. Se beti saj bile u bon derraxha, u bon hiq. Jo, jo, ne e dim ti se e ke pas ti gruan gjallë. Tjetër se u kon gruaja jeme, leje ato ashtu. Këtu kurrë diçka të keqe s'ka pas. A ma gjynah bre pej djalit ti vllau jem? A pe sheh dhe djalin a met pa martue? S'muj jam i kthy mu ato, s'ban hiq. Ku me të zesa? Po e vëllai diku nëpër nëpër shpi diku. Sa po është e qina, sa po është e Jo që sa i dhe këtë ty bëse di po. U mërzit djali o vëlla. Po ktheja qat nuse, ma mirë sa s'u dal djali. E me ta bo naj kori nëpër mahallë me gra të huja. Ma mirë kthije robin e vet që e ka pas. Qështu motra po të thotë ty. Jo motër, jo. Me ma, ma mirë e shoh qështu vllau jem. S'muj bëj ballë hiç ashtu po, kqyra bo se ta bukë. Jo buka vllau jem gati a. Hajt ka bërë. Që të pasur që të E, po qysh u merr puna kështu. Një nanë meta pa grue, që dy muje kusur po bon, tjetër nanë merr hasmi te dera e shpisë, sa herë dal në oborr, a dërohet kjo kështu? O, që në rëzisht më shme qëndrua. Po ku ka lënë baba të push më rëtë veron nëse vallohe. Po më dëgët për i rofën gjithë qofit.